Kështu që doktor, kemi marrë një sfidë madhe, edhe ju dhe ne bashk. Unë jam i lutur që këtë sfidë e kam e juve. E keme këta të rinjtë, dhe me të drejtën. Si ulhejse e këtire të rinjtëve. Sfida me të rinjtë, unë kam bërë takime me këta të rinjtë, kur juve më pranuat që të ki bashkënditë në grupit uaj. Me knajsin e parë që programi dhe platforma e LSI-s ka qenë gjithë kohën dhe fitoria saj ishte për integrimin evropian. Mendoj që është shumë e rëndësishme, profesor, sepse një nga problemet që kemi ne sot është largimi i trimve. Dhe më shumë sektori mjekësisë është ai që po e ndjen. Mjekët, infermierët që çdo ditë më shumë largohet, ju keni qenë në universitetin e infermierisë, keni qenë dekani i atij universiteti, dhe ajo që është zgjuam asnjë nga ata, ikën të tërë. Dhe strategjia dhe politika po vazhdojnë akoma për largimin e infermerisë. Pra gjithë studentët e mjekësisë të infermerisë po mësojnë gjermanishtën me idenë për të larguar, se ku kemi gjenin që ka qëndër gjuve të huaja dhe këtë ka të fluksin e matë të të rinve. Por mendoj që ne na duhet të bëjmë një ndryshim, një ndryshim siglash partisht, ne na duhet të bëjmë ndryshimin e mentalitetit të sistemit për të rikthyer shpresën dhe besimin tek të rinj. Unë jam e bindur që sigurisht që koha ime dhe kujdo tjetri po themi, apo edhe juaja, nuk mund tjetë kohën që ka Krista që është gocëre, apo Klevi që është ja shumë të rinj, por eksperienca tonë, angazhimin tonë, fryma jonë, zemra jonë, do t'ju japi mundësit këtyre për t'i krijuar infrastrukturën për t'i qëndruar. Meritat e tua në dhe angazhimi ytë në vite, në profesion, në mësimdhënje, në mjekësi, shumë tjera tjera janë shumë të domosdoshme, jo vetëm për të iluminuar brezin e ri, por edhe për të rritur anën profesionale të grupeve të përfshirjes të njerëzve të rinj në politikë. Pse e mendojmë ne? Ne mendojmë që një grup parlamentar i LSI-s, i cili ka vlera, ka integritet, ka meritokraci, ka profesionalizëm brënda saj, aty ku ndërthuren me energjit e reja, me frymën, me dëshiren, me pasionin e brezit ri, janë gjithmonë kanë një komplementarizëm shumë më të madh për t'u ofruar njerëzve mundësit reja. Krijimi e hapësirave, njerëzit nuk kanë nevojë për sigur partisht, njerëzit kanë nevojë për njerëz të cilët përfaqësojnë problematikat e tyre, zgjidhin hallet e tyre. Njerëzit janë mësuar me programe partisht që kanë ngelur thjesht në kuadër premtimesh. Tashmë ata duan ta prekin me dorat të çandoll. Ne për fatin ton të mirë, dua të them që ne e mbajmë fjalën. Ne gjithmonë jemi angazhuar, kemi mbajtur fjalën, jemi përgjigjur sidomos të rinjve dhe të rejave, jo se jemi bërë ndarës ndaj tyre, por mendojmë që angazhimi çdo prindi, çdo familje është për të krijuar hapësira të rinjve dhe të rejave, për të krijuar hapësira fëmijëve, sepse në fund ditës e ardhmja e një vendit është rinia. Nëse ne kemi një rini të angazhuar, një rini të shkolluar, një rini profesionale, do t'aj bëj shumë më të mundur këtë gjë. Ne, unë fakt isha në mëngjes në Don Bosco, isha dhe atje po të njëjtën gjë pata disa takime, tani jemi këtu në rrugë, në një njësin tet, që jemi ke Villa Gold, si mund t'a quajmë, në këtë njësi, në rrugën e Dibrës, por ajo që mendoj unë që është shumë e rëndësishme është përfshirja dhe angazhimi me shumë faktor dhe sidomos ma atë shtres të qytetarisë Tiranës e cila është zhgënjur. Nuk është zhgënjur sepse nuk është punësuar nga Bashkia Tiranës, sepse kemi një dyndje për të punësuar me kontrata 2 mujore, 3 mujore për shkak të fushatës elektorale, por është zhgënjur për shkak të mungesës punësive, taksave të larta, mungesës papunësisë. Në këtë vend ku jemi ne këtu, zotria për 5000 lekë të vjetra që s'ka paguar energjinë elektrike para 20 vjetëve, e ka penalizuar për t'i dhënë pagën e solidaritetit për punonjësit, se për qiranë e dyqanit harroje. Pra, diskriminimi ose mënyra që përdoret politikisht në momentet saktuara të ndihmës, duhet të mbarojnë përfundimisht në Shqipëri. Administrata është e qytetarëve shqiptar që e votojnë, shteti është i shqiptarëve dhe nëse një shtet apo një institucion kthehet në funksion të një partie politike, sigurisht që varfëria do të mbretërojë dhe do të jetë në formën e një pandemie. Pra varfëria në Shqipëri është kthyer si koronavirus faktikisht. Njerëzit në një anë vuajnë nga varfëria dhe në anën tjetër kanë frikën dhe virusin e pandemisë. Pra mbas koronavirusit kemi virusin e pandemisë që ka pllakosur familjet e shqiptarëve,
Por ajo që unë do t'ju ftoja jo vetëm ju profesor, por do të ftoja edhe shumë profesor të tjerë, akademik të tjerë, të cilët të angazhojnë për të na ndihmuar dhe për të promovuar jo vetëm të rinj, por për të promovuar dhe atë shtres intelektuale, profesionale që ka nevojë Shqipëria sot, ka nevojë klasa politike, ka nevojë institucionet shqiptare për të rikthyer identitetin dhe integritetin. Unë mendoj që ne kemi shanset dhe mundësit. 25 prilli erdhin, 107 ditë larg jemi. Erionin që kemi kryetarin e LSI-s, njësisë na të krijojë dhe të bëj planin e punës për të gjitha qendrat e votimit me listat e zgjedhshit që kemi kryetaren e gruas të njësisë, të bëjmë strukturën për të zhvilluar dhe për të njoftuar njerëzit që të pajisin të gjithë me kartat e identitetit apo me pasaportat biometrike. Jo vetëm këto, të cilat të bëjnë të mundur votimin me 25 prill, por nga ana tjetër të bëjnë të mundur edhe verifikimin nëpër lista, sepse në vërtet themi kartën e identitetit, por nëse qytetari nga një nga Tirana ja ka çuar listën në Edi Rama me votum po Gradec apo në Kolonjë apo në Sarandë, do të bëhet pamundur. Po ne edhe këto do ta bëjmë, por do të denoncojmë në prokurori çdo person dhe çdo individ i cili e ka bërë në mënyrë të qëllimshme lëvizjen e votuesve në lista të tilla. Ne po përgatisim gati edhe dokumentacione për një gjë të tillë, por nuk mendoj që alternativa jonë është për këtë gjë. Alternativa jonë është për të dhënë më shumë punësim njerëzve, është për të krijuar një arsim të garantuar dhe një cilësi në mënyrë të tillë që njerëzit të kenë mundësinë e punësimit me një pagë të mirë paguar dhe për pastaj për të vazhduar në gjithë politikat tona që kanë bënë në ndihmës punësimit të trimëve, mëso dhe fito apo jo Krisa, sepse ju jeni ata që e vuani dhe më shumë nga gjithë. Ndërkohë gimin e kemi që me banorët e bulevardit të ri, të cilët ne e dimë akoma vazhdojnë sot e kësaj dite, vazhdojnë janë në çadra pa një argulloj, asnjë lloj argumenti, pa asnjë lloj mbështetje, pa asnjë lloj alternative për ata njerëz të cilët kanë humbur shtëpitë, por ne të takohemi me njerëzit, të dëgjojmë ata dhe të bëhemi dhe të bëhemi gati jo vetëm për planin e punës, për të ndihmuar ata që kanë të nevojshme çështjen dhe që e meritojnë për të ndihmuar, por edhe në fund fundit ne jemi parti e majtë. Edhe ndihma sociale ndaj të gjithë këtyre duhet të jetë domosdoshme sepse është një problem i madh. Arroganca, arbitrariteti dhe abuzitiviteti që ata kanë treguar me banorët, në fakt e ka treguar edhe njëherë ato fytyrën e vërtetë se si shteti, një shtet i marrur peng sillet me qytetarët e vet. Homoklevi. Nuk e çfarë thua, do të thonë, rasti i Unazës, edhe i bulevardit të ri është tamam të ndërtosh, të pretendosh të sillësh zhvillimin mbi fatkeqësinë e shumë familjeve. Sa do të thotë që ne aty kemi qenë bashkë me Erionin në një grup edhe të LSI-s për të parë dhe për të mbështetur ato banor të cilët në katër mëngjeset janë nxjerr me gaz buqëllës nga banesat e veta, që në fund ditës i kanë ndërtuar me mund me djersë. Por që ka ardhur një kohë që tani nuk mund të qëndrosh më indiferent dhe kjo është ftesa jonë për të gjithë. Këtu nuk është një çështje dhe një zgjedhje midis një partie dhe një partie tjetër, midis një krau dhe një krau tjetër, këtu është një zgjedhje midis të mirës dhe të keqes. Këtu është një zgjedhje që të gjithë qytetarët shqiptar duhet ta kuptojnë që po e bëjmë për të mirën e vet, për të ardhmen e tyre dhe për t'i dhënë më shumë mundësi fëmijëve të vet, të rinjve që të mos shikojnë më largimin si zgjidhje, por të shikojnë zgjidhjen brenda vendit të tyre. Unë do të thoja vetëm diçka të gjithë qytetarët sot, tani aktualisht që ne flasim, gjithë Shqipëria po përmbytet nga shirat ku e kemi kryeministrin. Kryeministri ka dalë xhiro po kërkon azil politik për veten e tij. Në vend që të jetë në kryet të detyrës, në vend që të vërë institucionet për të ndihmuar ato familje që përmbyten, ato biznese që përmbyten. Pra Shqipëria është e përmbytur e gjitha, përveç pandemia në një anë, pra që ka shkatruar tjera gjëra, në anë tjetër shkatrimi i ekonomisë që vjen nëpërmjet përmbytjeve, në një anë tjetër kemi një izolim total të Shqipërisë, varfëria që vjen çdo ditë më shumë ndikon në familje dhe bëhet prezente në tryezat e shqiptarëve dhe kryeministri ka disa ditë faktikisht që bën xhiro nëpër Shqipëri edhe normalisht në Botën, Shqipëri akoma se kena Shqipërisë del. Po para se të ikte jashtë vendit, kudo që shkonte përmendte LSI-a. Ai diku e ka problemin e tij politik, por që si për koincidencë fatit ja dha zgjidhjen natyra, sepse në Vlorë ku tha që po merr i peng një projekt shumë i madh, Vlora kurse ishte përmbyt, në Vlorë u kthye një mini Venecia, ku çdo qytetar nuk mund vitet vetë nga shtëpia, se u përmbyt të gjithë rruga. Dhe shtat të thënë diçka unë, po është e mundur që dëshira për të ardhur ke kjo parti është në trashëgiminë e partisë tonë, sepse atje kemi
qenë së bashku. Si ishë socialist të dy. Ishë socialist të dy. Por në fakt ne i të dy jemi socialist. Ishim dhe jemi, do jemi bashkë me kryetarin tonë të madhë. Ta janë rilimje, socialist nuk janë vetëm. Kryetari i madhë është vetë shteti shqiptar në kuptimin institucioni. Unë kem në bazë, në parim që kemi qenë dhe... është flamuri, për ne është flamuri kombëtar. Flamuri rudhëzi edhe është... Flamuri ju në kombëtar është kryetari ju në madhë. Kjo është e rëndësishme. Kjo është që më të roqi mua në këte moshë që dvi, për të marrë dhe pak energji nga rinia dhe nga juve, dhe kryesisht nga platforma që nisa të them, se të kam për e parë, dhe kam qiftëm dy fjale dhe prej djemve që gocëve, do më thëmë që platforma dhe mbështetja e LSI-s ka qenë për jetën akademike universitare tërë kohës. Luftë për ligjin, një ligj të pasbatushëm nga universiteti, sepse unë kam qenë dekan 17 vjetë, pedagog 50 vjetë, dhe vazhdoj të jenë akoma në jetën akademike, dhe mbështetjen një rëdhën vetëm LSI-a. Profesor, për ligjin arsimit lartë, faktikisht, me që se ne jemi para kohë, në më dhënë, ne... Si Lëvizje Socialiste për Integrim, sidomos LRI-a, pra edhe Florida, kryetarja Rinis, edhe Kendi, po edhe Klevi që kanë qenë të angazhuar jashtëzakonisht shumë, apo profesor Shezo dhe Nora Malaj që kanë qenë pjesë e komisionit mediave, ne jo vetëm që kemi suportuar ligjin arsimit lartë, por edhe vazhdojmë të jemi në aspektin, ne nuk suportojmë ligjin, ne suportojmë grupet e interesit. Ligjin arsimit lartë nuk e shkruan as Monika Kryemadhi, as Lulzim Basha, nuk e shkruan as një parti politike. Ligjin e arsimit lartë do të shkruen dhe do të vendosin universitetet publike. Bashkë me universitetet, bashkë me universitetet private, ku lokomotiv është universiteti publik. Pse? Dhe grupet e studentëve të cilët janë pjesë e kësaj. Për politikën, për Lëvizjen Socialiste për Integrim, për Monikën dhe jam e bindur për të gjithë katrin, ligji i arsimit lartë ka rëndësi nëse diplomat e universiteteve tona janë konkurruese në Europë. Nëse diplomat e universiteteve tona janë konkurruese në tregun e punës. Dhe përveç kësaj, ne kemi shansin dhe mundësin, me gjithë këtë rini entuziaste, me gjithë këtë rini energjike, ne mund prodhojmë cilësi dhe standarte të studentëve tanë të jashtëzakonshëm, sepse e kanë treguar kudo që kanë qenë elita në universitetet e tjera. Dhe ajo që mendoj, nëse politika do vazhdoj të fusi hundët, dhe të mendoj se mund bëj politik. Këtë e hedhim, këtë e rrëzojmë, këtë e kalojmë, këtë e kështu, ne bëjmë gabimin më të madh. Universitetet jo vetëm kanë autonomi financiare, por universitetet duhet të jenë të pavarura politikisht, nuk duhet të kenë ndikim politik. Sigurisht që studentët kanë grupimet e tyre sociale, politike, shoqërore të organizuara në mënyrë të tillë të që mbajnë lëvizje dhe angazhimet e tyre, por universitetet shqiptare janë ata të cilat do të jenë pjesa kryesore. Ne akoma s'kemi filluar ta diskutojmë këtë gjë, sepse do të ulemi ta ndajmë përfundimisht në një dhe do të jetë një nga kushtet e panegocueshme të Lëvizjes Socialiste për Integrim, ligjit i arsimit lart me të gjithë faktorët të cilët do të jenë nesër në qeverisjen mbas 25 prillit. Sepse në fund fundit, profesor, i fat dhe ju, 90% të elektoratit të LSI-s janë studentë, të rinë dhe të rejat dhe motoja jon kjo është, por ajo që mendojmë ne nuk bëjmë kopje të ligjeve të tjera. Ligjin e arsimit lart ta shkruajnë universitetet vetë. Padisu, pika e dytë që desha të them. Më fal se të ndërgjova. Jo. Faleminderit për ashtu. Dhe pika e dytë që desha të them është sepse rinia universitare që unë kam drejtuar tek mjekësia, 5000 studenta e bën fakultetin e infermerisë neve nga zero e ngritëm. Edhe pikërisht se ishte ngritur nga këto studentë të certifikuar për jashtë shtetit me ciklin bachelor, master shkencor dhe të gjitha, asnjë nga këta nuk u gëzuar në për universitetet dhe në spitalet e universitare. Dhe sot me gjithë pandemin e madhe, ata na japën intervista nga bota se i kishim këtu dhe i përzum. Edhe në kuadrin që mërshin në për spitale, në për këto, mërshin ose ato të vjetrit, të cilët kishin interesat komerciale me ta, ose për këto të militantët që ishin jashtë standardit. Nga universiteti që mbarua më unë, sepse unë isha shef shërbimi atje, zgjesh as i student timin.
kishte sepse nuk u hapshe pra kriteret dhe mundësia do të krijoshe. Nuk e di profesor, çështja. Ne emigrojnë 5000 veta. Jo vetëm ajo, por edhe mungesa e shpalljes së konkursit për infermierët, për licencimin e tyre që ka më shumë se 2 vjet e ca që nuk po, nuk e shpall qeveria datën e provimit diçka të tillë. E bllokon po themi rritjen ose kualifikimin apo licencimin e infermierëve për të qenë pjesë në spitalet tani që janë të domosdoshme dhe krijon po themi një ngërç të ndihmës që duhet t'ju japim edhe personelit mjekësor nëpër spital. Janë infermierët në mungesë shumë të madhe tani që pam Covidin neve. Unë që kam qenë atje dekan i tyre 15 vjet, nuk gjen një infermierë të kualifikuar për njerëz të tu që ta marrësh në punë. Tani kur janë të pakta. Edhe ato janë të mbytura dhe numri nëpër spitale në sanatorium dhe atje është 1000 që shef 80 veta, specialistë. Specialistët e tjerë u përjashtuan, vetëm ata që janë politikës dhe dëgjojnë kaq çfarë thonë ata. Të tjerë do të ishin staf, një staf universal për të mjekuar me shërbime polivalente, me psiqiatër që të mos hudhen ata nga balkoni, me kardiolog që nuk vdesin nga zemra, me gjithë specialitetet, pas kishte një organizim dhe një zgjidhje shërbimit. Unë kam thënë mungesën e menaxhimit pandemisë, po gjithmonë kam thënë je kështu kontroverse i bie. Pandemia menaxhohet nga ministrja që është kimiste, menaxhohet nga joti që po bën pallate atje dhe smlidhen ndonjëherë në qendrën spitalore që të mbledhin specialistët dhe të merret. Ata janë specialista për këto fusha. Për fushat mjekësore ne ishim shefa shërbimesh, atë vinte joti merruni ju se mos vinë nga këto. Pra, kjo është një shturje totale nga lart deri poshtë. Jetën universitare më është interesi për këtë drejtori, këtë, pra është një çështje e organizuar, një. Dhe LSI-ja gjithnjë ka mbështetur rinin, e cila ka qenë keneve, ke universitetet flasë në përgjithsi, dhe të gjithë është interesuar për ta, për t'i shkolluar, për t'i bërë. Këtojnë parimit e mija që mu thoqen realisht, sepse në këtë moshë mendova që mund t'jam një kontribut këto fusha që i di këto mangësi dhe këto korrigjime të këtyre punëve, që s'kisha në një problem tjetër për të ashtu. Këto mendime dhe kjo mbështetje gjenet ke partia ku edhe unë kam ardhur. Falenderit, falenderit. Lushi, si jeti? Ja, je lovnoj që ka me të punët apo jo? Vështë. Jo punët e dyqanit, biznesit. Se punët e partisja me bindu që... Ate ka rrusë. E ke mbyllur të kajnë? Ka rrusë, rria aty edhe merët vetëm me... Në këtë do të akoj sot, në kë... Kjo është pjesa një e faktisht. E ka... e sniper. Por, e rëndësishme, bizneset janë gati në familjarë. Për rovë. Pa. Sepse... nuk ka që blerë. Edhe malin që i kemi, konkurojnë do më thënë këto... Oligarkët e mdhej. Kështu që...